Universiteti i Shkodrës, Fakulteti i Shkencave Shoqërore në bashkëpunim me Institutin e Studimeve Albanologjike dhe me mbështetjen e Konsullatës së Nderit në Austri realizuan këtë të premt konferencën shkencore në nder të dy mendjeve të ndritura të kulturës shqiptare, Anton Zanoni dhe Justin Rota. Vepra postume e Justin Rotës është një vepër e jetës së tij, ajo përmbledh pjesën më të madhe të hulumtimeve, të vëzhgimeve, të përgjithësimeve dhe trajtesave të tij në fushën e gjuhës shqipe dhe si e till meriton të studiohet me imtësi, të përfitohet prej saj në disa drejtime. Me këtë mendoj që jo vetëm i bëhet nder dhe ne shlyem një detyrim ndaj këtij studiuesi të shquar, por plotësojmë edhe një zbrazëti, në studimet gjuksore. Po të analizojmë hollësisht veprat e Zanonit, kuptojmë se çështja e njohjes dhe përdorimit të gjuhës shqipe ka qenë shqetësim kryesor i gjithë mbetërisë së tij albanologjike. Shqiptarët e kohës mjaftoheshin më të pak njohuri për shqipen që të flisnin në mjediset familjare apo rrethin shoqëror. Në të kundërtën, Zanoni i mësonte idesë se gjuha shqipe jo vetëm që duhet të ruhet, mësohet, por të zhvillohet, pasurohet dhe pastrohet nga gjuhët e huaja. Zanoni si klerik katolik, duke e ndjerë nevojën e një përparimi shpirtëror dhe letrar të popullit tonë, i cili gjende në prag të pavarësisë, vëmendjen e vet poshtë të tjerësh e kishte përqendruar edhe te letërsia biblike e vjetër dhe e re shqiptare, duke bërë një prodhues. Konferenca zhvillohet në përkujtim të 50 vjetorit të ndarjes nga jeta të padër Justin Rotës dhe 100 vjetorit të humbjes së Dom Anton Zanoni, e për të rikthyer në vëmendje punën e madhe dhe pasurinë e paçmuar të këtyre dy figurave në historinë e gjuhës së shqipe. Shoqëria ishin shoqëri kulturore shumë të rëndësishme. Bashkë me poetin Mjeta përfituan tekstin